Brizi i parë i shqiptarë amerikanëve në të shumtën u orientuan kah gastronomia, kryesisht në restorane italiane të cilët shquhen për kuzhinën e tyre. Me rënjën e interesimit të pasardhësve të pronarëve italian për gastronominë, restoranet u përvetësuan nga brezi i parë i shqiptaro-amerikanëve, të cilët blen ato licencën dhe menyn e tyre. Përderisa pas gjysmë më shekulli tradite në New York, del një befasi e bukur kur veç dëshira një fëmijë shqiptaro-amerikan për të prezantuar para shokëve të tij me identitetin e vet, shndrohet nga jati në ide për të realizuar në projektin e parë të këtij lloji restoran muzej, i cili krahas ushqimeve tradicionale shqiptare do të promovojë edhe kulturën dhe qenien tonë të lashtë ndër popujt e Evropës. Në të vërtetë është lokali i parë, e thash ky i dyti, tradicional. Ku kemi edhe artizanatet ndryshme, siç është ky qëllimi këtu që mbijetoj edhe luftën. Fluksi i konsumatorëve është gjithnjë më në rritje brenda këtij lokali muze, në të cilin bashkë me shijen e ushqimeve tradicionale dhe mikpritjen shqiptare nëpërmjet relikteve trashëgimore, mundësohet rikthimi në kohë dhe përfiturimi i jetës së pararësve tan fisnik edhe në zemër të New Yorkut.